in Holland, New Zealand administrative Deutschit. Nga mam deri sot, deri në këtë moment që po flasim, ora është 10:10, është rritur me afërsisht 1 metër niveli ujit dhe kena disa hektar tokë, kena 500 hektar tokë në sipërfaqen e ujit. Përveç tokave që janë të mjella dhe tokave bujësore cilet I kanë tepër të papunueshme për edhe për vazhdimin e bujësisë, por kena edhe probleme tepër të transicion si që është ujë pishëm e cile e bënd të pamujtën edhe konsumimin e ujë pishëm për shkak të rritjes nivellit të ujtë dhe levizjes nivellit të ujnave pa pishëm dhe është një problem të e për shqetsus edhe për krejt për 11 shumë kë problem. Situata me energjinë elektrike këto është gjithmonë problematike, nuk është diçka re për zonën. Me erën më të vogël apo shirat më të pakët të mesin me ditë pa energji elektrike. Dhe në këtë moment si flasim në njësinë administrative Deutschit dhe kryesisht në fshatin Deutsch nuk ka energji elektrike. Bashkia Shkodrës ka marrë gjitha masat për sa I përket pushtetit vendor, por këto varen gjithmonë nga shkarkimet e kaskadës hidrocentraleve dhe niveli I prurjeve që vijnë. Në bazën e nivelit prurjeve dhe shkarkimeve, atëherë mund edhe me folë se çfarë masash duhet me marrë, apo a janë përballueshme apo nuk janë përballueshme për Bashkinë Shkodër. Realisht është e frikshme një rritje e nivelit të lumit Buna me 1 metër, pa kalu 24 orë dhe nuk ka përmisa që kjo nivel këtë tendencë ullit, por ka tendencë për rritje dhe normalisht që bëhet ma problematike për gjitha bimë dekorative, kryesisht që janë të mjela hasulli, apo dhe produkte tjera cilët janë të mjela normalisht që I damton, edhe I damton personalisht fermert. Ne I pamë edhe gjatë rrugë si povim njim këto, dhe në me thanë që janë një sipërfaqe e konsiderueshme që janë në prezencën e ujtë. Edhe që I damton jashtëzakonisht shumë.